Ura që lidh fshatrat e Belinës dhe Sheqishtës, por jo vetëm kaq, por ndërlidh edhe tri bashki, Patos, Roskovec dhe Fier, është degraduar në kushtet e emergjencës. Me sy të thjesht, duket qartë se nga ana perëndimore e kësaj ure, ka pësuar ulje të theksuar, ndërsa rreth 200 metra e rrugës në vazhdim, ka pësuar çarje të konsiderueshme. Sipas banorve, por edhe inxhinierëve, mësohet se ky dëmtim i madh i urës ka ardhur për shkak të lëvizjes mbi të mjeteve me tonazh të rëndë. Sot kjo urë është në rrezik real për të gjitha automjetet që lëvizin mbi të, pasi shembja e saj sot është çështje fati. Shamur kam atje shulu. Kam hyrën poshtë, është larguar ajo. Soletia është gjuda, është larguar nga kemzë. Se kemzë e bën poshtë, betoja hapër kështu. Një ditë do bëja, e edhe të buzi. E ka lartë 20 veta. 3 herë, 4 herë në ditës. Po, e shumë problematike, së mos kjo vratë, dhe rrugët e qarë aty plasaritur. Shumë rrezik për bërë, jo ka bërë barkë në mes dhe mund bjerë nga ditë në ditë. Kush e dikë, varet që kush qëllonë aty. Por me sa duket, një ngërç administrativ, si pas bashkis Patos, e kalon këtë urë në mëshirë të fatit. Kryebashkia Kjara Raimonda Balila i thot për ABC, se pavarësisht si kjo urë ndodhet në teritorin e bashkisë Patos, ajo i shërben Roskovecit, Patosit dhe Fierit. Nuk përbën rrezikshmëri të lartë, por është emergjent. Është emergjent për shkak se ka patur cedim ura, njëkohësisht ka çarje të thellë në 200 metër gjatësi të rrugës. Kemi një projekt për këtë, po kemi një projekt për këtë. Kemi aplikuar te fondi emergjencave të Ministrisë Mbrojtjes. Jemi duke pritur përgjigjen me shpresën që dhe ata do ta kuptojnë rëndësinë e këtij segmenti për të mbështetur bashkinë që edhe ky segment që përbën emergjent dhe përbën rrezikshmëri të jemi së bashku për të investuar në këtë urën që lidh shatrat e njësisë, por ndërkohë është një segment i rrugës nacionale. Faleminderit. Situatën e rënd mbi këtë urë pranon edhe inxhinieri pranë kësaj bashkie, Agim Lisi. Është vërtet që ka 3 vjet që ura në krahun perëndimor të saj ka pësuar ulje si rezultati nga rkesave të mëdha që kanë luar numrit të mjeteve dhe probleme gjeologjike që ka në plinta, në pilota. Dhe ne jemi marrë me të, kemi ulur tonazhin nga 40 tonë që ka qenë, kemi ulur 12.5 me qëllim që mos ta pengojmë gjithë. Tani ka kaluar në administrimin tonë. Sa kohë ka? Ka rreth 1 vit e gjysmë. Problemi është që kjo nuk është urë e bashkisë Patos, është urë që lidh bashkinë Roskovec, bashkinë Patos dhe bashkinë Fier. Kështu që kontributi të treve bashkive me që mjetet e treve bashkive kalojnë mbi këtë urë, do ishte mirë të merreshin vesh që ta kishin zgjidhur së bashku. Deri tani nuk është rënë dakord, kjo duhet që në territorin tonë dhe quhet si është thënë bashkisë. E ndërsa Savjana shkon drejt shembjes, makinat e tonazhit të rënd vazhdojnë të ecin mbi të. Asnjë sinjalistik nuk gjen pranë kësaj ure, ku drejtuesit e automjeteve orientohen mbi tonazhin e rënd. Kufizoj tonazhin, s'ka gjë aty, s'ka sinjalistik. Ja, shikon ti në një s'ka. Pare, ajo është bërë gati për të rënd. Sinjalistika vërtet mund mungojë në këtë moment, nuk e kam vënë re, por di që e vendosur gjithë një sinjalistika dhe qytetarët vet i presin, i heqin. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.